Kryetari i grupit parlamentar demokrati Dipa Loka ka ankimuar në gjykatën kushtetuese vendimin e gjykatës së lartë, e cila vendosi masën e gjobës prej 200.000 lekësh të reja ndaj tij, pas padisë për shpifje që kishte ngritur ndaj tij kryeministri Edi Rama. Duke e cilësuar gjykatën e lartë si një institucion të kapur nga kryeministri, vendimi i së cilës sipas tij u dha në kushte presioni, kryeparlamentari demokrati drejtohet kushtetueses për këtë çështje. Vendimi i gjykatës së lartë, vendimi i cili sot mund fuhet hapur se është marrë nën një represion direkt të kryeministrit, presioni kësaj qeverie mbi drejtësinë është në masën më të patolerueshme. Një drejtësi e vënë në fundën e Ramës dhe kur është vënë gjykata e lartë, imagjinoni shkallët e tjera, është krejtësisht nën dhunën dhe presionin e Ramës dhe të qeverisë tij. Edi Paloka shpreson që ky institucion të jap drejtësinë e kërkuar, në të kundërt tha ai, do të ndjekë dhe hallka të tjera të drejtësisë deri në gjykatën e Strasburgut. A mund të komentohen vendimet e gjykatave pasi kur flet drejtësia të tjerë duhet heshtin pak në ky shparim? Vendimet e gjykatave sigurisht që mund të komentohen, ato zbatohen dhe pranohen, por sigurisht që komentohen. Ne prandaj po ndjekim dhe po zbatojmë procedurën ligjore duke u ankuar sot në gjykatën kushtetuese, me shpresën se gjykata kushtetuese do të jetë më e lirë dhe unë shpresoj dhe besoj që do të jetë më e lirë nga presioni i kryeministrit. Por nëse do të ndodhë gjë, do të shkojmë edhe deri në Strasburg, aty ku mbrohen drejtat e njerëzit. Edi Paloka thotë se i qëndron akuzave të bëra nga seria e Partisë Demokratike, që sipas tij, qeveria e kryeministit Rama është e inkriminuar.